Pikrisht ashtu si që ishte premtuar, Forca e Sigurisë së Kosovës të ënën pas 15 ditëve punë ka bërë përurimin e urës së improvizuar mbi lumin dritë që lidh aksin rrugor Gjakov-Prishtinë. 3 muaj pas lëvizjes së urës së Rakovinës për shkak të vërshimeve të 14 e 15 marsit, me 17 qershor FSK-ja kishte filluar montimin e urës së përkohshme. Të pranishëm në këtë përurim ishte ministri FSK-s Agim Çeku, komandanti i kësaj trupe general lejtnant Kadri Kastrati, si dhe përfaqësues të Ministrisë së Infrastrukturës. Forca e Sigurisë së Kosovës e bëri edhe një punë të mirë. I ndihmoi autoritetet civile, në këtë rast Ministrinë e Infrastrukturës, komunën e Gjakovës, Klinës, Rahovecit, që të japin zgjidhje një problemi disa mujor, që i ka munduar ata, por edhe qytetarët e tyre, me vendosjen e kësaj ure si alternativë, ure përkohshme, që të mundësoj që të riparojnë uren kryesore. Me këtë urë, FSK-ja dëshmoj edhe njëherë që ka pajisje, ka përvoj, ka ekspertizë, ka njohuri, ka vullnet, ka përkushtim që gjithmonë të ndendim autoritetet civile, qytetarëve të Kosovës, kudo që është nevoja. Komandanti përgjithshëm i forcave të sigurisë së Kosovës, general lejtnant Kadri Kastrati, ka uruar që misionet të tilla të suksesshme si pas ti të ketë kjo trup edhe në të ardhmen, duke vazhduar në ngritjen profesionale të FSK-s. Në anën tjetër, Ramiz Fazliu, këshilltar në Ministrinë e Infrastrukturës, tha se ura e dëmtuar e betonit do të sanohet brenda vitit 2013. Të gëzuar janë shprehur edhe përfaqësuesit e kompanive transportuese të udhëtarëve për dëmet e të cilave gazeta Jeta në Kosovë ka shkruar javën e kaluar. Megjithatë, dobia e urës së re improvizuar është përuruar pa shenja të sinjalistikës. Ndonë se është urë një kashe, nuk ka shenë se cili ka do të ketë përparsin e kalimit mbi urë, e asë shenë se çfarë peshe mund të mbaj. Zëdhënësi FSK-s ka thënë më herët se ura bartë peshë deri në 30 tonë,